1.200.000 euro është shifra e përafërt që dy partitë mëdha politike në vend kanë paguar për të sjellë votuesit shqiptar vetëm nga Greqia. Sipas të dhënave të mbledhura nga korrespondentët e Vision Plus në të dy pikat e kalimit kufitar, në Kapshticë dhe Kakavi, rezulton se një javë para zgjedhjeve të 3 qershorit kanë hyrë në territorin shqiptar rreth 40.000 shtetas. Mesatarja e kostos së udhëtimit të tyre është 30 euro. Emigrantët në pikën e kalimit kufitar të Kapshticës konfirmojnë se kanë ardhur të organizuar dhe se shpenzimet e tyre janë përballuar nga partitë politike. Udhëtimi është falas? Falas. Me shkja mua më ka një kopolla, ti hikni, thofre, e votoni. Me dëshirë, kemi ardhur, kemi vajtur në përzyra, të interesuam, me dëshirën tonë, kemi shumë dëshirë të vete të votojtë. Vijnë në kortë për të votuar, që të kemi një Shqipëri të lirë dhe demokrate. Edhe të mbriturit në doganën e Kakavijës, thonë se bileta për udhëtimin ka qënë falas, por ka edhe nga ata që janë këthyër me shpenzimet e tyre për të ushtruar të drejtën e votës. Kemi ardhë me rastin e votimeve me gjithë familje të votojmë edhe të këthemi prapë mbrapsh në Athinë. Kemi ardhë vetë, kemi ardhë për organizuar, kemi ardhë me bilet. 25 euro bileta. Jemi nga Trikalaja dhe shkojmë Shqipëri të votuar. Neve paguajmë biletën tonë, herdhëm me dëshirën tonë, do hedhim votën për atë që në kemi në tërmend. Burime nga aeroporti Rinasit konfirmojnë shtimin e numrit të udhëtarve që kthehen nga Italia, por fluksi është përballuar me kapacitetet aktuale, pa linja dhe personel shtesë. E njëjta situatë, shtimi fluksi konfirmohet edhe nga porti i Durrësit, ku mbrin tragetet nga Italia.